Dia që më ka hastu në Filipin, jam habit. Do të tregoj, të këtu janë varreza, po varrezat janë si shtëpia. Ka, edhe varrezat i me po ju tregoj live që varrezat janë mur. Pra ka njerëz mrena që të i varros kanë mur. E çuditshme, po vika dhe erë. E çuditshme. Vika dhe erë. Pra njerëzit i varros kanë mur. E çuditshme, nën tokë. Pra, komplet dhe pjesa të përpara, s'do ta bëj me duar me kam. Edhe pjesa përpara atje janë mur, e çuditshme. Allah, Allah, Zoti na rujtë vëlla. S'pas kam pa ndonjëherë kështu. Pra komplet ato që shef ti si mur atje, janë gjithë varre. Edhe këto këtu janë varre. Këto si shtëpia. Janë gjithë varre, po do i bëj video më vonë prapë. Pra, shohim këtu janë gjithë varreza. Janë gjithë varre, njerëzit këtu në sqëri këtu nëpër varre. E çuditshme. Kjo është brima që këto i fusin këto katrore. Pra janë edhe këtu komplet. 300 years ago. Këto janë vazot, vazot i djegin njerëzit edhe i fusin edhe këtu nëpër vazot. You should know. E kupton, i fusin ato brimat, ja, është një vazo këtu Dito kay mga daan man. që e kanë fut aty mrena. Është hiri i robit. Pra jam habit shumë me këto varre këtu. Po t'ju tregoj pak më vonë prapë. Po edhe këtë pjesën tjetër këtu, po. Si e ka me tamam. Se di që them, nuk ka lan pa fjalë ky vend këtu. Se makina po na vjen këtu në mbrapa, po na ndjek, që di. E çuditshme, ëh. Pra këto këtu që shihni ju, si shtëpia, janë gjithë me varre mrena, shef se janë komplet. Janë varre, i kanë bërë si shtëpi. Ja edhe këtu. Shef si gardh po të pulash, që i bajmë neve në kotecave të pulave, këto i bakan për njerëzit. Shife se janë drejt tani? Pra e gjithë kjo pjesa këtu është komplet. Ikem nga kjo herë, të paqim shpirtin paraj se na habitën fare sot.